Seanca sot me jashtëzakonshme Kuvendit Komunal për kompaninë e mbeturinave Ekohigjiena ka nxjerrë sërish në pah kompleksitetin e zgjidhjes së këtij problemi, i cili po e përcjell për vite me radhë. Gjatë diskutimeve të kuvendarëve herë është vërejtur gatishmëria për tejkalimin e përbashkët të problemeve, por zgjidhja e kësaj çështje besohet se do të vazhdojë edhe më tej, marrë parasysh problemet e shumta të grumbulluara një kohë të gjatë. Pasi ka kontestuar përmbushjen e marrëveshjes nga ana aksionarit privat dhe ka sqaruar objektivat e parealizuara, Xhelal Jetishi në prezantimin e raportit të tij në cilësinë e kryesuesit të Komisionit Komunal ka bërë të ditur edhe mos përmbushjen e obligimit kryesor sipas marrëveshjes nga ana e partnerit privat, duke theksuar mungesën e investimeve të parapara. Sipas tij, e vetmja zgjidhje për këtë çështje është emërimi i një ushtruesi detyre në vend të ish-drejtorit Senad Rama, i cili gjendet në arrest shtëpiak. Menjëherë pas prezantimit të raportit nga ana e Jetishit, radha ishte për shefat e grupeve politike të përfaqësuara në kuvend. Në këtë cilësi nga Lidhja Demokratike ka folur Avdyl Aliu, i cili ka kërkuar krijimin e mundësive për zgjedhjen e drejtorit të ri, duke nënvizuar se kjo çështje kërkon zgjidhje e jo shtyre të vazhdueshme. Nëse Kuvend Komunal, kërkoj nga ju, nga kolegët që ta përkrahuni kryetarin, që të vazhdojmë në punë derisa ta çesim një herë mirë në binarë real, domethënë çështjen e shërbimit të komunës, ndaj qytetarëve dhe qytetit e Xhelanit nga ky aspekt. Pra, në mënyrë mja përmirësua dhe imazhin edhe të qytetit nga ky aspekt, po edhe ekohigjienës edhe punëtorëve të ekohigjienës. Ndërkëtë shefi i këshilltarëve të PDK-s Riad Rashiti, pasi ka shfaqur mospajtimet e tij në lidhje me cilësimin e kësaj seance si të jashtëzakonshme, ka shfaqur edhe vërejtjet e tij në lidhje me raportin e Komisionit Komunal të Aksionarëve, për të cilin komision ka thënë se bart një pjesë të fajit për gjendjen kaotike në ekohigjien, ndërkohë që ka theksuar se edhe pala tjetër është fajtore. Ai ka nënvizuar qëndrimin e tij në lidhje me investimet nga ana e partnerit privat, duke u shprehur i pakënaqur, gjërsa sipas tij fajtor kryesor dhe i vetëm është mungesa e bashkëpunimit të partnerëve të kompanisë. Komisioni Komunal i Aksionarëve nuk ka ofruar asnjë informacion të rëndësishëm për gjendjen e këtij kompani. Qoftë në aspektin e funksionimit të kompanisë, qoftë aspektin financiar të kompanisë, qoftë problemet e ekzistuese në këtë kompani, sfidat, pengesat dhe implementimi i marrëveshjes së partnerit publik-privat, arsyet për mos realizimin e investimeve sipas planit dinamik dhe sipas kontratës, dhe asnjë informacion nuk na sjell zyrtar, dokumentet zyrtare të kësaj kompanie, qoftë i dalë nga bordi i kompanisë, qoftë nga menaxhmenti i kompanisë. Në emër të grupit të këshilltarëve të AAK-s ka folur Selami Xhemali, i cili pasi ka kontestuar përmbushjen e marrëveshjes nga ana e partnerit privat të kompanisë, ka kërkuar të insistohet në përmbushjen e saj. Prej moment lidhjes marrëveshjes, në rast kontesti dihet që kompetent për zgjidhjen e mos marrëveshjeve caktuar është gjykata kompetente. Ne si kuvend konsiderojmë se vetëm mund të japim rekomandime atyre që mbrojnë interesat e aksioneve tona si komunë në kompani, se cilat veprime duhet të ndërmarrin. Ndërsa Nevzat Disufi nga lëvizja vetëvendosje, pasi ka kontestuar pakënaqësitë e manifestuara nga dy taborët e partnerëve të kompanisë dhe përpjekjet për t'ia hedhur faj njëri tjetrit, ka propozuar ndërhyrje në një palë të tretë konstruktive për zgjidhjen e problemeve të përgjithshme në ekohigjien. Nga ajo që pata kohë të lexoj gjatë pauzës që kërkuam pikërisht për këtë shkak, del se edhe ana tjetër është e pakënaqur me punën, madje ka elemente të kritike, por kjo vetë kritik nuk është e bazuar, nuk është e mbështetur me materiale konkrete. Krejt në fund të seancës edhe njëherë ka marrë fjalën kryetari i Komisionit Komunal të Aksionarëve Xhelal Jetishi, i cili u është përgjigjur veç e veç çështjeve të ngritura gjatë diskutimeve. Është problemi që mos përmbushjen e investimeve, edhe si me dal nga kjo situatë. Asnjëherë Komisioni Aksionare nuk ka bërë trysni apo ndonjë formë tjetër që raportet në mes investitorit edhe publikut, pjesës publike, me qenë e këqija, besoni. Angazhimi ynë gjithmonë ka qenë që këto raporte të refleksohen.
Gjatë trajtimit të kësaj pike kanë diskutuar edhe këshilltarët komunal nga subjektet politike si Isa Agushi nga LDK, Sahit Abazi PDK, pastaj Bishi nga Alianca për Armërinë e Kosovës e Fehmi Sulejmani nga Lëvizja Vetëvendosje. Nga këto diskutime është vërejtur një gatishmëri për tejkalimin e kësaj situate në ekogjen, ndërsa ka dalë edhe propozimi për krijimin e një komisioni të përbashkët ndërmjetësues i cili do ta relaksonte gjendjen e acaruar brenda vetë kompanisë. Ky propozim nuk është marrë në konsiderat nga ana e kryesueses me arsyetimin se kjo çështje nuk i përket kuvendit. Ajo ka apeluar në fund që të krijohet mundësia dhe hapësira e nevojshme kohore për kryetarin e komunës, për të cilin ka thënë se është në konsultime sipër me partnerin austriak, duke u shprehur optimiste se do të gjendet një zgjidhje negociuese.